Ariel! Më prit dhe mua! Flander, lëviz, shpejt! O, zot! Ti e di që unë sotoj do t'ka shpejt! Ja të kësht! A nuk të duket e mrekullushme? Po, sigurisht e shumë bukur! Po, pse mos ikim tani? Ti nuk përdojnësh nga frika, apo jo? Kushun? Ospak! Vetëm se më duket sa aty po shka shumë lagështirë! Po, dhe më duket se së shpiti do së murem. Po, ja kam kol, madje. Mirë pra, unë po vibronda. Ti do rishë këtu dhe do shohësh më sfinë për shkaqena. Mirë. Po, ti shko. Unë po rikë. Qëfar? Për shkaqen? Ariel! Ariel, unë nuk futem. Ariel, lim! Oh, Flandër. Ariel! Ariel! Vërdet me dozë dhe këtu ka për shkaqen. Flander, mos u bëj kaq për kacak. Unë nuk jam për kacak. Ha? Kjo është atashme. Dua të them, më pëlqen vërtet të jetoj një emocion të tillë. Rreziku që mund të jetë ndoshta këtu. Ariel! Si e vuklushim? Sigurisht, jam shumë mirë, s'ka problem. Zoti mam, a ke parë ndonjëherë diçka kështu mrekullueshme në gjithë jetën tënde, Flandër? E atashme! Po, çfarë është kjo? Nuk e di, por jam e sigur që lafazani e di. Çfarë ishte kjo? A dëgjove gjë, Ariel? Po kjo ç'te Edva? Ariel! Flandër, qetësohu, të lutem. Asgjë nuk do ndodhë. Luci keq. Flandër, ti e vërtet i mam djalosh. Jo, as pak.